Ankesave të shumta, të cilat vërshuan në Komisionin e Prokurimit Publik për tenderin e tretë që zhvilloi Autoriteti Rrugor, lidhur me lotin e parë të UNAZ-së së madhe, ka arritur që të japë një përgjigje brenda një muaji Komisioni Prokurimit Publik, duke bërë të mundur edhe mosdjegjen e fondeve që ishin alokuar për këtë projekt. Brenda 10 ditësh ARSH duhet të nisë punimet për të ndërtuar në ngalimin e UNAZ-së së madhe të sheshit Shqiponia, por punimet nuk do t'i kryejë kompania Vëllezrit Hysa, e shpallur fituese nga Autoriteti Rrugor, por Bashkimi Operatorëve Salillari dhe Bariami N. Ndërtimi në ngalimit do të përfundoj pas 2 vjetësh. Vendimi Komisionit të Prokurimit Publik e ka gjetur si të jashtëdijshëm skualifikimin e operatorit salillari nga gara, i cili është diskriminuar sipas tij në vlerësimin e tenderit, duke bërë atë si ofertën e suksesshme. Në tenderin e zhvilluar në Korrik morën pjesë 8 kompani, 5 prej të cilave u skualifikuan nga gara, përfshirë edhe 2 ofertat më të ulta, ndërsa u kualifikuan vetëm 3 dhe fituesi u shpall kompania Vëllezrit Hysa, e cila kishte vlerën më të ulët të punimeve mes operatorëve të mbetur. Punimet për këtë pjesë të UNAZ-s nisën në fund të vitit 2018, por pas skandalit me firmën fituese të tenderit DH Albania, e cila kishte falsifikuar dokumentat, ARSH anulloi kontratën dhe rihapi garën, e cila po ashtu u anullua pas marrjes së detyrës nga Sonila Qato. Ky është tenderi i tretë i zhvilluar dhe pritet që punimet të rinisin së shpejti. Kompania Salillari është duke kryer punime edhe në një lot tjetër të UNAZ-s, ndërsa shoqëria Vëllezrit Hysa është në hetim nga prokuroria pasi dyshohet se është përdorur për kopertur në dhënien e ofertave për dy lotet e para. Ajo gjithashtu rezulton edhe si nën kontraktore për zhvillimin e punimeve në dy lotet e tjera të UNAZ-s së madhe.